Ma taksero se mos me të mu gruja, nuk ka. Po, ma taksero se mos me të mu gruja dhe se mos me gjetë gjuhë të përbashkët me gru, bela ma të madhe, nuk di çfarë ka. Veç belaja ndin Zotin. Njeriu e përballon fukarallëk. Po njeriu jeton në shpellë bre, në shkëmb. Në shpellë, jeton në shtëpi me kasol, në kasol, jeton në mal o vlla. Po me një gru që kur të kqyrsh, të disponon. Kur të urdhërojsh, hop, në kamë çohet edhe të ngon. Kështu ka thënë Pejgamberi me hadith, sallallahu alejhi ve sellem. Grua e cila krejt mërzitë e dynjas, e lodhjet e brengat e telashet që e ki gjatë ditës, siç ke te shpia, veç ta lëshoj sytë, të pushon. Çka do me thonë ajo? Që e gru është më e shtrejtë se krejt dynjaja. Me bo sabër është mirë dhe mu mundue me ndrru psikologjinë pak e herë me të pralë herë të kesh herë sen e sen nashta po nashta don i madhi Allah nashta don i madhi Allah azze ve xhel, por megjithatë nëse ajo ngul kom veç në tehun e vet ty derën çel e ki 24 me marrë tjetrën kur dush ta ka çel Allahu kush jam unë që ta msheli ma taksero se.